Si është të jesh ushtar, do të flitet këtë mbrëmje. Pikë vullneti primare. Nuk ka kur gjë personale, aty gjithçka është në sistem. Kem pas disa raste që kem qenë edhe në Shqipëri, kem ndihmuar në përmbytje. Me këtë do të bashkëpunoj Nora i Strefi dhe përgjigjet të tjera do merrni në pjesë të dytë. Diçka pak më gangsta. Rubrikën Kuti, përgjigjet Ellinel. Këtë mbrëmje në ora 21:40, ndrimi natës. Shëndetje zonja dhe zotëri, vlas drejt për drejt nga studio Info Magazinës. Këtu në Klan Kosova, unë jam Kushtrim Sadi, ku do me ju gjatë minuta në vazhdim. Shkojmë njerë me zhvillimet kryesore që shënuan ditën, të paralajmërojmë edhe debatin e sotëm. Policia e Kosovës ka pezulluar masat e shtuara të sigurisë më shumë se 3 ditë pasi vendosi ato. Burimet Klan Kosovës thonë se institucionet e rende po vazhdojnë operimin në sistemin normal. Murat Jasharit, njeriu që provoi të vriste avokatin dhe ish funksionare politika zemvllasi, është vazhduar masa e paraburgimit edhe për 2 muaj. Lajmin e ka konfirmuar avokati Jasharit e mrush kastratin. Turqia shndrohet në një republikë presidenciale, 51.4% votuan pro referendumit që jep fuqi shtesë Recep Tayyip Erdoganit në pozitën e presidentit. Për këtë çështje debatojmë sot në Info Magazin me Amir Ahmetin dhe Albert Hetën. Edicionin e sotëm e nisim me lajmin e fundit. Lajmi i fundit thotë se policia e Kosovës i ka dhënë fund shtimit të masave të sigurisë që është bërë në ditët e fundit në vend, praktikisht që nisën në 3 ditë më parë. Burimet Klan Kosovës marrin vesh se plani i forcave të rende që ishte bërë gjatë festës së Pashkve për siguri më të madhe tek objektet fetare, patrullime më të shpeshta dhe shtim i orëve të punës dhe heqja e ditëve të pushimit, për zyrtarët policor tashmë i është kthyer normalitetit. Shtimi i masave të sigurisë në Kosovë ishte bërë pas paralajmërimeve se mund të kishte sulme terroriste. Policia e Kosovës ende nuk e ka konfirmuar një zhvillim të tillë zyrtarisht, pra se kanë përfunduar masat e shtuara, në fakt afati i masave të shtuara të sigurisë. Gjithë kjo është bërë pasi mbrëmjen e së dielës në rezidencën e Peshkvis, është organizuar pritje me rastin e festës së Pashkve për t'i uruar qytetarët e besimit katolik dhe përfaqësuesit e tyre politikan, diplomate, përfaqësues bashkësive fetare që në pjesë e mbrëmjes. Don Lush Gjergji për Klan Kosovën ka deklaruar se festimi i Pashkve në Kosovë kaloi në mënyrë të qetë dhe pas një problem. Ai tha se besimtarët u ndjen të sigurt në dorën e Zotit dhe strukturat të shtetit për festimin e festës së Pashkve. I paralajmërimet se mund të kishte sulme në për objektet të kultit, por edhe tek caqet e tjera i kanë komentuar analistët dhe njohësit rrethanave të sigurisë në vend. Le të shohim se çfarë thanë ata. Sulmi i djeshëm i një serbi ndaj xhamisë në Vobërdës nuk është pa shkas. Bile kë, së bashku edhe me sulmin ndaj shtëpisë së shëndetit në veri të Mitrovicës, po shihen si agjenda destabilizuese. E këtë sipas Burim Ramadanit nga qendra kërkimore për politika të sigurisë, po e bën Serbia bashkë me aleatin e saj. Rusia ka interesat e veta globale duke fituar argumente kundër perëndimit, ndërkaq Serbia ka interesat veta nacionale për të pretenduar qoftë edhe ndarjen e Kosovës. Njëjtë mendon edhe analisti Nishmedin Spahiu. Beogradit i intereson me nxit shqiptarët me vepruar në të njëjtën mënyrë. Përveç destabilizimit ndëretnik, sulmet e tilla si ai në Novobërd mund të ketë edhe pasoja religjioze, thot Ramadani. Nuk besoj se ka veprime ose kërcënime të keqësisht të izoluara dhe vetëm të njëanshme, por se dimensionin e këtyre kërcënimeve edhe në aspektin e tolerancës respektivisht bashkëjetesës ndërfetare në Kosovë. E mos reagimi institucioneve të vendit ndaj sulmeve si ai në xhami po e brengos Spahiun. Nëse do të përdosin një kishtash si kundër përgjigje, atëherë kjo në gjithë perëndimin kish me marrë erë. Të dënjosit e zhvillimeve në vend thonë se ndaj këtyre sulmeve, qofshin ato ndërretnike apo ndërfetare, lypset më shumë angazhim nga institucionet kosovare të sigurisë.
Në rëmtim të informacionit, një institut zvisran ka konstatuar se Dafina Zhubit nuk ka kryer vetvrasje, por është vrarë. Bëhet fjalë për vajzën 35 vjeçare, cila u gjetë e vdekur më 17 shkurt 2016 në banesën e Astrit Dibrës në Prishtinë. Avokati i familjes së ndjerës, Naim Rudari, ka konfirmuar Klan Kosovës se instituti forenzikos ka nxjerrë një raport prej 6 faqesh bazuar në dosjet e prokurorisë themelore të Prishtinës, me anë të së cilës përjashton çdo mundësi që 35 vjeçara të ketë qelluar veten me armë në kokë. Aty sipas Rudarit jepen argumente se një gjë e tillë nuk ka bërë ajo, por se dikush tjetër ka shënë me armë në kokën e Zhubit nga një distancë shumë e afërt. Ndërkohë në duart e të ndjerës nuk janë gjetur grimca baruti as pika gjaku që shkakton në secilin rast të vetvrasjes. Prokuroria pritet që të kërkojë kryerjen e një ekspertize tjetër të pavarur në Gjermani dhe Astrid Dibra, si i dyshuar i rastit, është liruar nga paraburgimi muaj më parë. Ana tjetër në Ferizaj, një person është plagosur në shtëpinë e tij nga një mashkull i armatosur që kishte hyrë aty me qëllim grabitje. Sipas policisë, 2 familjarë të viktimës janë përleshur fizikisht me të dyshuarin dhe kanë pësuar lëndime ata dhe i dyshuari. Më pas ka ndërhyrë policia, e cila ka prangosur grabitjen, ndërsa në vendin e ngjarjes në cilësi të provave materiale janë gjetur dhe konfiskuar një revolet CZ, 2 gëzhoja, 2 predha, një maskë dhe një palë dorza. Të lënduarit si dhe i plagosur janë dërguar në trajtim mjekësor në ÇKUK. Grabitësi me urdhër të prokurorit është dërguar për mbajtje. Për drejtësi flasim edhe më tutje, Murat Jasharit është vazhduar masa e paraburgimit edhe për 2 muaj nga gjykata themelore në Prishtinë për tentim vrasjen e avokatit Azem Vllasi. Lajmin për vazhdimin e paraburgimit e ka konfirmuar avokati mbrojtës i Jasharit Emrush Kastrati. Ky i fundit ka thënë se së shpejti pritet që Jashari të dërgohet në shërbim psikiatrik për të parë se ku saktësisht qëndron problemi gjithë kësaj çështje. Azem Vllasi ishte plagosur më 13 mars në banesën e tij në qendër të Prishtinës. Bashkë me Jasharin ishte arrestuar edhe Avni Lumnica me dyshimin se si pjesëtar i organizatës Syri i Popullit kishin tentuar të vrisnin Vllasin, por edhe persona tjerë publik e politik brenda territorit të Kosovës. Për vrasjet e natyrës politike ka folur edhe këshilltari i kryeministit të Kosovës, njëkohësisht zëvendësministër Bajram Gecaj, përmes një shkrimi në Facebook. Duke përmendur vrasjet e veprimtarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Gecaj tha se kalimi i kohës nuk ishte i qetë dhe nuk i lë në harres ato vrasje dhe se kriminalet do ndëshkohen sipas tij, ata që nuk duhet të riaktualizojnë e zbardhin këtë çështje e kritikojnë LDK-n kurdo që i përmend të vrarët. Në vazhdim do flasim për serbët dhe romët e Dugaxhinit, të cilët një ditë më parë në deklarimet e tyre për Klan Kosovën kanë thënë se Ramush Haradinaj është i pafajshëm kur kanë komentuar gjithë atë çfarë ka ndodhur gjatë periudhës luftës dhe pas luftës këtu në Kosovë. Besnik Tahiri na sjell kronikën. Të tregoj për jetën që e bën në fshatin Brestovik të Pezë, Dragomir Dashić nuk përtan asnjëherë. Ky burr është njëri nga banorët e fshatit Pejan, ku serbët janë shumicë. Me profesion bujk, Dashić rrëfen se si ai mundohet të bëjë një jetë normale bashkë me familjen. Jam kthyer në Brestovik para 12 vjetëve. Kam 3 fëmijë të cilët i shkolloj, derisa bashkë me ta bëj një jetë solide, që financiarisht nuk është e kënaqshme. Këtu ndihem i sigurt. Kam 60 dhi, pula dhe me këto e siguroj jetesën. Një rrëfim të njëjtë për jetën me plot telashe e ka dhe kryetari i fshatit, ku pas sarve jetojnë shqiptarët e të tjerët. Me fëqin jeton shqiptarë dhe të tjerë, ne nuk kemi kur probleme, por me disa njerëz telashet ekzistojnë. Ata janë në fakt hajnat me të cilët përballet e gjithë shoqëria kosovare. Po ma presin malin duke e ditur se ajo është pronë e huaja. Pak më poshtë se këta, për dishmërinë e tyre kosovare në këto shtëpi e bëjnë familjet rome egjiptase. Sikur serbët edhe këta shumica pas lufte kishin ikur në Maltëzi për të kthyer më pas. Mas 18 vjetë atë në ardhën, në kanë marrua shtëpijat këtu. Mirë shtu shtëpijat, në kanë marrua, shtëpijat nuk hahen, ne pa punë. Në fakt Brestoviku shtrihet në zonën e Dugaxhinit, e cila njihet për luftimet të shumta të ashpra mes forcave serbe atyre të UÇK-s. Pikrisht, komandanti i kësaj të fundit për këtë zonë, Ramush Haradinaj, tash sa muaj agentit i ndaluar në Francë me dyshime se kreu krime ndaj individëve në këtë zonë.
Për këto pretendime ndaj Haradinajt po e çudisin Dragomirin. Kam dëgjuar që Ramushi është arrestuar atje diku për krime lufte, por këtu në teren, unë s'di asgjë për këto gjëra. Kur as para e as pas lufte, s'kam përjetuar ndonjë kërcënim nga UÇK-ja. E kryetari fshatit shpreh të rezervuar të flasë për rastin e ish-kryeministrit, përderisa sigurinë e serbëve këndej pari e komenton në këtë formë. Serbët kanë bërë gabim kur janë ankuar se nuk ka siguri sepse kjo doli të jetë kontraproduktive. Kjo bëri që shumë serb të mos kthehen në Kosovë. Për shembull, unë po ju flas për gjendjen që është, derisa në Serbi ka propagandë të fortë sepse thonë se këto do të ketë edhe sulme terroriste. Për Ramush Haradinajn, i cili prapë do të dalë para gjykatës franceze me 27 prill, flasin dhe romët e egjiptasit. Ata besojnë në pafajësinë e tij. Na s'kem lidhje me Serbi, në me Kosovë. Me të Kosovës jem, neve kurrëzohet këtu të Kosovës. Unë se di që ka bëjë kuj. Unë kisha thonë vish një fjalë, zgjohu Kosovë për Ramushin. Këqyrni sa ma shpejt në të kthehet në vendlindjet vet, te familja vet. Pas për Haradinajn, duket se banorët e Brestovikut respekt të veçantë kanë edhe për një ish koleg të tij në luftë politik, Agim Çekun. I dolazje tu po shatore. Ndryshe në komunën e Pejës, fshati më i madh i banuar nga serbët është Gorazhdevci, përderisa në këtë rajon kthimi i tyre ka nisur edhe në Ljubosh të Istogut. Është presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, i cili ka paralajmëruar edhe një herë se do të ngrisim një padi për gjenocid ndaj Serbisë, mu për shkak të rrethanat luftës në Kosovë. Në një postim në Facebook, Thaçi shkruan se para 18 vjetësh, pas masakrave të njëpasnjeshme dhe përpjekjeve për spastrim etnik në kënd të Kosovës, në Poklek të Drenicës, forcat serbe vranë dhe masakruan mbi 54 anëtarë të familjes Muçolli dhe Elshani, shumica prej tyre gra, pleq dhe fëmijë. Në të njëjtën ditë ato vranë 24 shqiptarë në fshatin Çikatove vjetër. Edhe sot bashkëndjej me dhimbjen e këtyre familjeve, shkruan Thaçi, populli dhe shteti i Kosovës asnjëherë nuk do t'i harrojë këto krime dhe shumë shpejt do ta padis Serbinë për gjenocid të kryer këtu në Kosovë. Përfundon postimi në rrjetin social në Facebook i presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Nga ana tjetër, kryeministri i vendit Isa Mustafa ka thënë se Bashkimi Evropian ka bllokuar Kosovën dhe qytetarët e saj me një kusht siç është demarkacioni me malin e zi, që sipas tij është i pakuptim të ashtu sikur se kauza politike opozitare dhe e dëmshme për perspektivën e vendit. Këto komente i pari qeverisë i bënin në llogarinë e tij në Facebook, duke shtuar se aspiratët e kosovarëve për t'u antarësuar në BE duhen përmbushur me veprime dhe vendime të mëdha të guximshme. Kryeministri i vendit ka shkruar se Kosova ka nevojë të jetë në tregun e BE-s për dije evropiane, për lëvizje të lirë të mallrave dhe se krejt këto i mundson liberalizimi i vizave. Sipas tij, papjesmarrjet Mirfield në tregun evropian nuk ka zhvillim ekonomik çfarë i nevojitet Kosovës. Ndërsa deputeti i subjekt politik Nisma për Kosovën Enver Hoti në një intervistë për gazetën Zëri ka thënë se kjo qeveri duhet të bjerë dhe vendi duhet të shkojë në zgjedhje. Hoti tha se partitë që qeverisin tani duhet të shkojnë në pushim dhe se opozita aktuale do të qeverisë vendin. Sipas tij, nuk do të vinë konsiderat një koalicion i Nismës me partitë në opozitë në rast se shkohet në zgjedhje të parakohshme. Ai siguron se mocioni për rrëzim të qeverisë do të futet në kuvend brenda këtij muaji. Nga ana tjetër, kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli është pritur në Dubai nga ministri i ekonomisë Sultan bin Saed Al Mansuri, me të cilin kanë diskutuar për bashkëpunim ekonomik mes dy vendeve. Veseli ka prezantuar potencialet që Kosova ka për investime në agrokultur, turizëm dhe industri. Nga ana e tij, ministri i ekonomisë tha se Emiratet e Bashkuara Arabe shohin Kosovën si vend strategjik për investime në turizëm dhe bujqësi për shkak të pozitës gjeografike. Ai tha se Kosova ka potencial të resurse përmes cilave mund të krijojnë perspektivë të sigurt për zhvillim të hovshëm ekonomik. Kryetari Veseli kërkoi nga ministri i ekonomisë që të nxjisë investitorët e Emirateve të vizitojnë Kosovën dhe të investojnë në fushat përkatëse, pasi sipas Veselit Kosova ofron shumë mundësi dhe ka resurse humane për investitorët e huaj. Veseli në një takim ka zhvilluar edhe me ministrin e punëve të jashtme të Emirateve të Bashkuara Arabe, Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan, ku janë dakorduar për organizimin e një forumi të madh investiv për Kosovën në Dubai.
Dhe kthehemi edhe njerë kryeministrit vendit Isa Mustafa, i cili bashku me ministrin e infrastrukturës Lutfi Zharku të martën do të inaugurojnë fillimin e punimeve për zgjerimin e rrugës Prishtinë-Veternik, e cila do të jetë rruga e parë në Kosovë me 4 korsi në një drejtim të vetëm. Ky segment rrugor do të zgjerohet në 2 anët të rrugës nga 2 korsi të reja me gjerësi prej 3.5 metrash për secilin korsi. Po ashtu në 2 anët të rrugës do të ndërtohen trotuare me ndriçim dhe shteg të biçiklistëve. Projekti është parapar të realizohet në dy momente. Loti 1 do të jetë drejtimi Prishtinë-Veternik, krau i majtë i rrugës, i cili sipas kontratës parashihet të përfundojë brenda 150 ditëve të punës me një gjatësi prej 1.5 kilometrash dhe me kosto prej 1.5 milion eurosh. Ndërsa loti 2 është drejtimi Prishtinë-Veternik, krau i djathtë i rrugës me kosto prej 1.4 milion euro dhe punimet e segmentit të dytë sipas kontratës parashihet të përfundojnë brenda 110 ditëve të punës. Në zotëri shkputem për pak nga pjesa e informacionit për t'ju paralajmëruar edhe njerë debatin e sotëm në studio, çfarë solli referendumi në Turqi. Pas pak dojmë bashk me Amir Ahmeti, një si rrethana në politikën e shtetit turk, dhe opinionistin Albert Heta, gjithçka pas spoteve publicitare që ndrojnë më tutje me ne. Zonë zotëri, rikthejmë drejt për drejt në studio në Infomagazinës. 51.4% votuan pro referendumi që organizuan një ditë më parë dhe që jep fuqi shtesë presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan, dhe një zhvillim i tillë nuk ka mbetur pa u komentuar edhe këtu në Kosovë, sidomos në rrjetet sociale. Kësaj duke Turqia është shndruar në një republikë presidenciale, duke i dhënë një fuqi shtesë dhe duke hequr pozitën e kryeministrit të vendit. Si do ndikojë kjo dhe cila do jetë pak a shumë, cili do jetë raporti ndërmjet Kosovës dhe Turqisë me rajonin, por natyrisht duke komentuar me të ftuarit e me fillimisht do shkojmë me kronikën se çfarë ngjahum në detajet dhe si u prit në fakt, nëse përkrahasit e Erdoganit kanë festuar kundërshtarët opozitarët, cilët për qytetet kryesore sikur Stambolli, Ankaraja dhe Izmiri kishin votuar me shumicë dërmuese kundër, ata kanë protestuar kësaj duke e sfiduar një rezultat që ende nuk është certifikuar. Le të ndjekim detajet për të rikthyer pas pak. Votimet e së dielës vulosën rritjen e fuqisë së presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. 51.4% e qytetarëve përmes referendumit i thanë po Erdoganit dhe ndryshimeve kushtetuese. 48.6% ishin kundër, llogaritur këto qytetet kryesore si Stambolli, Ankaraja dhe Izmiri. Këto të dhëna u shpalosën nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Turqi. Vet Erdogan e quajti fitore të pastër verdiktin popullor, i cili ndryshon 18 amandamente kushtetuese, të cilat praktikisht e shndrojnë Turqinë në një republikë presidenciale. Për posëzgjatjes së mandatit për 12 vjet, referendumi shuan pozitën e kryeministrit për t'ia deleguar kompetencat ekzekutive presidentit. Erdogan me këto ndryshime do të ketë mundësi të jetë pjesë e partive politike, derisa në secilin moment do të mund të shpërbëjë parlamentin apo të shpallë situatë të jashtëzakonshme. Vetëm 2/3 e parlamentit, i cili pritet të ketë 600 ulse, do të mund të nisë hetim ndaj presidentit, i cili do të ketë kompetenca të shtuara në fushën e drejtësisë dhe sigurisë. Në fjalimin e mbajtur pas shpalljes së fitores, Erdogan tregoi edhe për atë që e quajti detyrën e parë, e që sipas tij do të jetë rikthimi i dënimit me vdekje nëpërmjet një referendumi tjetër. Ai këto zhvillime i ka quajtur si reformat më të rëndësishme në histori të vendit. Por liderët evropian po e shohin ndryshe këtë zhvillim. Ka qenë kancelarja gjermane Angela Merkel dhe ministri i jashtëm Sigmar Gabriel, që kanë thënë se Erdogan bart përgjegjësi të madhe për hapat e mëtejshëm të shtetit. Ata kanë paraqitur shqetësimet e shprehura nga OSBE-ja nëse kushtet për votim ishin të drejta, pas ankesave që u shpalosën nga opozita. Pa konfirmimin e rezultatit nga OSBE, Departamenti i Shtetit fare nuk ka komentuar ndryshimet rrënjësore kushtetuese në Turqi. Kujdes me hapat e ardhshëm ka porositur edhe sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Evropës, Thorbjørn Jagland. Kjo, siç ka thënë ai, për shkak të diferencës së ngushtë që ishte në mes përkrahësve të ndryshimeve kushtetuese dhe atyre që ishin kundër. Ndërkaq partia më e madhe opozitare në Turqi, që është Partia Republikane Popullore, ka thënë se do të kërkojë rinumrimin e votave.
Ata veç më ka nisur protestat në përqendra të ndryshme në për Turqi. Mandati e Erdogan parashietës ka donte me 2019, por se me referendumin e 16 prillit, ai si i pari i Turqisë do të jetë deri me 2029, gjë që e konteston opozita e cila po kërkon mbajtjen e zgjedhjeve të reja. Përpos në Turqi, kjo u festua edhe në Sarajev. Vota për Recep Tayyip Erdogan shkuan edhe nga Kosova e Shqipëria. Sipas agjencisë Haberler, turqit kosovarë zgjodhen Erdoganin, përderisa ata nga Shqipëria votuan kundër tij. Zënë zotëri, po transmetojmë drejt për drejt edhe në KlanKosova.tv dhe në Facebook zyrtar të Klan Kosovës. Unë në studion e Infomagazinës jam me zotin Amir Ahmeti, ish deputet i Kuvendit të Kosovës, një si rrethanave në politikën e Turqisë. Zotin Ahmeti, mirë se erdhe në studion e Infomagazinës. Faleminderit për ftesën. Nga krajmi djathtë zoti Albert Heta, opinionist zoti Heta, mirë se erdhe në studion e Infomagazinës. Mirë se dëgjoj, si çdo. Zoti Ahmeti, do e nis me juve, ju keni qenë shumë aktiv dje nëpër rrjetet sociale, e pash që kishit postuar edhe e vetin që do thotë po. Fakt që ishte slogani kryesor ose thirrja që Erdogan i bënte gjithë atyre që e kanë mbështetur, do të thotë kjo që e ka mundësinë t'u uroj kështu drejt për drejt fitoren e tij ose ndryshimet kushtetuese. Faleminderit për ftesën. Mendoj sikur shumë tema të ndryshme ndërkombëtare që i diskutojmë këtu në studiot e juve, edhe për këtë temë kënaqësi kam marrë të diskutojmë për këtë temë. Por keni rrugën, mundësi të ndryshme për me uru Turqinë, për me uru këtë fitore të referendumit, dërsa po më vjen habib se po më drejtosh në këtë mënyrë, sepse unë kam qenë musafer shumë i shpesht i juji, kur kemi diskutu për shembull për zgjedhjet prezidenciale në SBA dhe kur s'm ke urue për zgjedhjet prezidenciale në SBA. Nuk ishit përcaktuar, kësaj radhe më duket që ishit përcaktuar, po. Ka mundësi që ta kemi edhe gabim. Nuk po them që jo. Jo, s'është problem, por domethënë mos të shkojmë në këtë mënyrë të diskutimit. Thjesht unë jam institucionalist dhe edhe si e përmendeve si deputet dhe si politikan edhe i shoh gjanat shumë në këtë perspektivë. Mirë, që do të thotë kjo faktë verdikti i popullit, 51.4% votojnë pro shëndërimit të Turqisë në Republikë Presidenciale, nëse mund të quaj, ose fuqizimin, po e quaj kështu të pozitës së presidentit, qoftë politikën e brendshme, qoftë në siguri, drejtësi ose politikë të jashtme. Jo, edhe nga reportazhin dëgjova se po forcohet pozita e Erdoganit. Nuk po forcohet pozita e Erdoganit, po pozita e presidencës. Që është Erdoganin president. Po mirë, pa është për momenti, po nesër mund mos të jetë, më rëndësi është që po ndryshohet sistemi i qeverisjes, po shkohet në sistemin presidencial. Mos të harrojmë se sistemet presidenciale janë të shumta në botë, të kësaj kategorie kemi për shembull presidencën e Francës, presidencën e SBA-s, presidencën e Meksikës dhe të tjera, ndërsa sipas të ndryshimeve të fundit që u vulosën dje që do të bëhen në kushtetutën turke, kompetencat e presidentit do të jenë shumë më të vogla se sa ato në sistemin presidencial në Francë dhe për shembull në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Domethënë do të ketë shumë më të kufizuar të drejtat se sa ato që një president i ka në Francë ose në SBA. Domethënë nuk është duke u bërë diçka shumë ndryshim i cili është i panjohur për juristat e të gjithsesi lajm kryesor nëpër mediat ndërkombëtare. Po i mësu duke pa lajme të tilla ndërkombëtare. Unë mendoj se duhet ta marrim shumë normale këtë ndryshim. Është lajm i mirë planin e brendshëm fillimisht? Mas pari edhe për planin e brendshëm është shumë i rëndësishëm stabiliteti. Shikoni sot në mëngjes menjëherë ka filluar lira turke të ngritet për shkak të stabilitetit dhe të investimeve. Mos harro se kemi miliarda euro investime të jashtme në Turqi dhe menjëherë ata investitorë janë siguruar se tash po fillon stabiliteti edhe më i madh në Turqi pas tentim puçit ushtarak të vitet të kaluar. Edhe një element tjetër, sipas kësaj ndryshime kushtetuese, përveç që do të bëhet vetëm sistemi preasi parlamentar në sistem presidencial, një prej pikave e cila është me rëndësi të përmendet këtu është se do të heqen kompetencat politike të ushtrisë. Turqia deri sot ka qenë i vetmi shtet i antare i NATO-s i cili ushtria ka pas kompetenca politike. Dhe me këto ndryshime po hiqen ato kompetenca dhe kjo është në të mirë të demokracisë dhe bota duhet me përkra këto ndryshime. Plan brendshëm thoni është lajm i mirë, po në plan të jashtëm për rajonin? Për rajonin, nëse flasëm si ne, unë mendoj që është një Turqi e fuqishme, është e mirë edhe për neve.
Edhe për këtë arsye konsideroj se është e dobishme shumë e madhe. Është e dobishme edhe për aleatët e Turqisë, si për Shtetet Bashkuara të Amerikës, e cila menjëherë para 2 javë më duket, sapo ishte ose para bombardimeve në Siri, thanë se vetëm po presim rezultatin të përfundoj referendumin në Turqi dhe ne jemi të gatshëm në bashkëpunim me Turqinë dhe ne shikojmë mundësinë edhe të forcave toksore të dërgojmë në Siri. Domethënë, menjëherë Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë konsideruar se pas referendumit stabilitetet në Turqi do të llogarisin edhe më shumë në një Turqi të fuqishme dhe stabile. Reagime kanë qenë pak a shumë të rezervuar mbi atë çfarë ka vendosur Turqia në fakt. Për arsye se ka qenë ngushtë, 51.4% në raport me gjithë ata që kanë votuar kundër dhe që kanë organizuar pak a shumë protesta dhe kushtrim, nëse mendojmë këtë, sepse kemi, për shembull, kemi Brexitin vitin e kaluar, 51.9% me 48.1% dhe kur gjë nuk u bë, Brexiti po largohet prej besë, u krye puna. Në Francë, për shembull, në vitin 2005, Franca ka votuar kundër kushtetutës evropiane me 54%, ndërsa 46% kanë qenë pro kushtetutës evropiane. Por, megjithatë, Evropa është dashur dhe krejt bota me pranu verdiktin e Francës. Në vitin 1994, Norvegjia ka votu me vetëm të shoh, me 52% ka votu kundër hyrjes në be të Norvegjisë dhe 48% të hyrjes në be, ndërsa 52% jo. Dhe më thonë, shiko, demokracia këtu është dhe unë mendoj se nuk është fjala të demokracia, është fjala tek fuqit e mëdha botërore, konkurenca e fuqive të mëdha. Ju thoni edhe 50% plus 1 vot, do ishte demokratika edhe në një sistem të tillë. Mirë, nga viti 2000 si kryeminist deri në vitin 2014 kam përshtypje 3 vjet si president, tani potencialisht edhe 10 vjet në pozitën kryesore të Turqisë. A nuk është kjo? Jo, po 2 mandate të mundshme. Po të mundshme, po s'ka lidhje, domethënë, jo, potencialisht. 14 plus 3 janë 17 vjet, 27 vjet. A nuk është kjo? Kancelaren Merkel e kemi për të 4 herë, për shembull në Gjermani. Për këtë arsye po them se fuqizon rolin e vet. Jo, se është një pyetje një demokraturë, s'po quhet kështu diktaturë. Si e komentoni këtë? Para se të jap fjalën zotit Heta. Unë mendoj që s'ka të bëjë as pak kjo me demokracinë ose me tiranin ose diçka tjetër. Mos të harrojmë se nuk është diktator në asnjë mënyrë, mendoj që Turqia po tregon një strategji të re, po mundohen të japin, dhe po tregon një dukuri të re të demokracisë, zhvillimit të demokracisë në vend. Unë konsideroj se edhe sikur të kishte fitu Erdoğani 91%, kishte me thoni ka Kurdisë zgjedhjet. Tash pse ka fitu 51.4%, është e ngushtë, ndërkohë që demokracia në vendet e tjera evropiane, siç e përmenda shembullin për shembull të Brexitit, të Norvegjisë, të Francës, të Holandës e të shteteve të tjera të ndryshme të Evropës, gjatë votimeve të ndryshme për të hyrë në BE ose për të miratuar kushtetutën evropiane, edhe pse kanë qenë as të ngushta, janë konsideruar demokratike. Atëherë pse nuk duhet të konsiderohet demokratike për Turqinë? Konsideroj se Turqia si një shtet i fuqishëm, një shtet i cili sot javën e kaluar ka prodhuar për herë të parë motorin me naftë, për herë të parë 100% turk me asnjë pjesë të huajën. Dhe kjo e rrezikon fuqitë e tjera. Jemi duke folë për këtu e hapim. Nëse është pjesa e ekonomisë, po besoj, po këtu po flasim për ndikimin e zotit Heta fillimisht për arsye se u zgjatëm pak me zotin Ahmeti, por ishte me qëllim natyrisht edhe për hir të opinionit publik për arsye të shpalosjes sa më shumë detaja për ta kuptuar edhe kontekstin natyrisht të brendshëm të Turqisë. Zoti Heta si e morët fillimisht 51.4% që në dhe fitoren, po që kështu në thojza, të presidentit aktual, fuqizimin e tij me kompetenca shumë më të mëdha sa që i ka pasur. Tash fillimisht me thonë që unë jam vrojtues prej së largu dhe tentoj me pas si me thonë informata këto që gjindën gjithandej. Nuk mund me qujtë vetën eksperti brendshëm i Turqisë apo diçka, si dhe për vendet tjera, po çdo analizë që bëhet, pa marrë parasysh cilit vend, rrethanat aktuale në atë vend do të kenë parasysh kur bisedohet për diçka të tillë. Jemi tu folë për një referendum të organizuar në gjendje të jashtëzakonshme. Në Turqia prej tim puqit të vitit të kaluar është në gjendje të jashtëzakonshme. Domethënë nuk mund të krahasohet asesi ky referendum me një Brexit apo me referendume të tilla
që ka ndodhur në për Evropë për kushtetutën evropiane, ato referendume ka ndodhur në situatë paqe, domethënë në situatë kur një qeveri legjitime administron në bazë të zgjedhjeve normale. Ky referendum është diçka krejt tjetër, i organizuar në rrethana të jashtëzakonshme, si më thonë, pak para një kohë ka dalë edhe raporti i parë i vëzhguesve të huaj që kanë qenë aty. Raporti është shumë i ashpër, domethënë nuk e cilëson me nota paqësore krejt që ka ndodhur. Në anën tjetër, të e pas parasysh atë kontroll të hekurt të mediave, domethënë të shoqënisë që ka ndodhur mas tentim puçit, edhe vetë kryetari Erdogan, si duket, edhe të afërmit e tij aty të pushtetit, kanë projektu një fitore shumë atë madhe, sepse në të vërtet njerëz që nuk e dinë kanë menu që zgjedhje ka, sepse fytyra e tij ka qenë gjithkohë. Nuk ka qenë një hartë e Turqisë moderne, një motor i prodhum me naftë në vitin 2018, kur bota tenton me... Kuptoni, domethënë, nuk ka qenë një projekcion një Turqie bashkohore e cila e kalon projektin e Ataturkut për një Turqi moderne, po ka qenë fytyra e tij, edhe tash krahasimi vetëm që mbien mend kur përmendet diçka e tillë është tentimet e ngjajshme të kryetarëve në për vende problematike që ndrojnë kushtetuta për me tentu mi zgjat vetës mundësi për me qëndru në pushtet, tash që unë pju lexoj. Edhe e gjeta këtu sa kesh te ju. Ndryshimet e kustetutës së Ruandës për me mujt mi bot mundun kryetarit të Ruandës për me qëndru edhe disa mandate në pushtet. S'është krahasim jo adekuat? Po, si edhe ato tjerat. Kuptojnë, tash nëse i gjujmë krahasimet... Kemi të bëjmë me sisteme plotësisht diktatoriale. Po, tash, edhe kjo vlen me u bisedu, sepse në anën tjetër, unë duna me thonë që kam qenë për të mirë i befasum me guximin edhe me, si me thonë, me atë fuqin e popullit turk, edhe në këto kushte, me aq vullnet me dalë edhe me thonë jo. Për mu, fitoria gjithçka për fundi 60% është humbje për Erdogan. Këtë në fëshuan e fitore? Ky ka qenë referendum për pushtetin e tij, jo referendum për ndryshimet kushtetuese, se nëse e vrejnë edhe mënyrën se si është votu, dhe me thonë, fotografia e tij ka gjenë gjithandej. Në anën tjetër, është pasaktësi e madhe, mendoj mi krahasu këto ndryshime në kushtetutën e Turqisë me sistemet në Amerikë dhe në Francë. Në Francë ka një kryeministër, në Amerikë ka sistem shumë shtresor të kontrollit të pushtetit të kryetarit. Do të thonë ju e vreni për shembull çfarë probleme ka Trump me ushtrimin e ideve të tij në atë pushtet, do me thonë, Erdogan edhe në këtë formë, qyshe ka këtë kushtetut, do me thonë, ai gjen forma për me vendos kontrol të plot politik mrenda, e lema me këto ndryshime në cila, do me thonë, ka me qenë i pandalshëm. Krejtësisht i pandalshëm në, si me thonë, haprimin e tij. Si do ndikoj kjo për rajonin, zoti Heta, si e shihni bazuar edhe mbi reagimet që kanë ardhur, sidomos nga Bashkimi Evropian, por nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sikur ka patur një hezitim të urohet ai në një situatë të tillë kur ka ngallënyer në këtë referendum 51.4% megjithatë. Dikush e ka përmend edhe në Facebook, tash më kujtohet kush Bashkimi Evropian është dashur edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe, si më thon, bota perëndimore me reagu. Pse është, si me thonë, pse nuk kanë reagu, qysh mundet me u parapa dhe me u ekzekutu një referendum në gjendje të jashtëzakonshme. Do me thonë, edhe këta janë shumë cinik kur me kaq vonesë merren me këtë punë. Do me thonë, problemi kryesor është në çfarë rrethana është organizuar referendumi. Jo tash rezultati. Rezultati është shumë i afërt, natyrisht, ndryshimet janë të mëdha për një shtet të fuqishëm, si Turqia, e cila funksionon si një bazë stabiliteti rajonal. Do me thonë, është një antar i fuqishëm i NATO-s. Do me thonë, pa marrë parasysh tash na pajtohemi me një anë ka shkon Turqia apo jo, ndikimi i Turqisë në rrethana ekzistuese, jo vetëm në këtë kohë, po edhe më përpara, edhe për neve ka qenë çdo herë i madh. Do me thonë, këto zhvillime munden me rreziku pozitën e Turqisë si aliat i fuqishëm i Bashkimit Evropian, po dhe i Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tash ju i vreni edhe ato konfrontimet gjatë fushatës që kanë qenë. Domethënë konfrontimet me vendet skandinave, me Gjermaninë, domethënë shumë çka është vendosur në pyetje që me shumë ky referendum e ecë përpara. A është diktator Tayyip Erdogan?
për juve? Sikur ai kishte qenë diktator, nuk kishte pas referendum fare, domethënë pushtetet diktatoriale nuk lejojnë referendume, më kuptoj, domethënë kjo është pushtet pakës më kompleks, domethënë synimet e shumë politikanëve janë me kontrollu gjithçka, domethënë. Po sistemi diktatorial janë diçka tjetër, domethënë ky funksionon në sistem më kompleks, domethënë tenton me gjetë mënyrë se si me ushtru pushtetin e tij, shpeshherë kalkulimet i ka të gabueshme, si unë mendoj me këtë referendum, sepse ky 51.4% është i turpshëm për të. Kuptoni, domethënë me pas këtë pushtet absolut, mi kontrollu krejt mediat. Shoqënia është gati e paza mas atyne arrestiveme të panumërta dhe ky kaq merr. Edhe llogaritjet e para, domethënë, sepse populariteti i tij mas puçit të dështuar ka shkuar deri në 70%. Aty janë llogaritjet që në këtë kohë të shkohet me këtë referendum dhe të kryet një ambicie më e madhe e cila ka ekzistuar dikur, po si duket nuk kanë qenë llogaritjet krejt mira. Po, s'kanë qenë llogaritjet e mira sipas zotit Heta. Le ta hapim debatin, thotë se nuk është fitore. Unë kam disa elemente. Mas pari, sa i përket kontestit të zgjedhjeve, tha janë bërë në kohë të jashtëzakonshme. Gjendje zyrtarisht është apo jo? Unë dëgjova shumë me vëmendje. Franca është në gjendje të jashtëzakonshme dhe do të mbanë zgjedhjet presidenciale. A do t'i kontestojmë zgjedhjet në Francë? Nuk do t'i kontestojmë. Unë nuk e di që Franca është gjendje të jashtëzakonshme. Ka vazhdu Franco-Hollandi, ka vazhdu edhe për 6 muaj të tjerë për rastit që ishte në Nis, ose kush me kamion ajo akti terrorist që ishte në Nis. Tentim grushteti edhe me terroristi e në diçka tjetër. Po shumë me madhe grushteti, sepse njerëzit e mrenshëm po tentojnë me marrën të drejtën e lirisë pushtetit të cilin e ka fitue Erdoani që disa palë zgjedhje rresht dhe të cilat nuk janë kontestu asnjëherë nga asnjë shtet botror dhe asnjë institucion ndërkombëtar. Edhe për kontrolin e ushtrisë, pasi ta përfundoni, shkon mirë me bisedë. Nëse kanë projektuar, thatë se kanë projektuar ata vetë për me marrë ma shumë vota. Nëse kishte me qenë sistem diktatorial, nëse kishin me qenë të manipuluar zgjedhjet, ata kishin me marrë atë 60%, po në realitet nuk e kanë projektuar, kanë dalën sepse është në të mirën e shtetit, kanë vlerësuar edhe unë mendoj juridikisht duke njoftën Turqinë e viteve 90-ta, nuk po flas për ma herët vetëm me të ndëgjume, po po flas për viteve 90-ta dhe sot është një ndryshim shumë i madh. Dhe mos harrojmë, prej ardhjes së Erdoganit në pushtet, Turqia nuk e ka asnjë borxh Fondit Monetar Ndërkombëtar, nuk e ka asnjë borxh Bankës Botërore, ndërkohë që shumë shtete evropiane sot të fuqishme i kanë ato borxhe, dhe unë mendoj që Turqia po fuqizohet dhe zëri i saj mos harro, dhe zëri i saj do të ketë një rol shumë të rëndësishëm në botë. Dhe për këtë arsye mos harrojmë se kemi disa herë kërkesën e Erdoganit se bota nuk është vetëm 5 antar, që aludon në Këshillin e Sigurimit, 5 antarët e përhershëm që janë. Domethënë, fuqizimi Le ta hapim pak debatin, po besoj që këtu nuk e tekalojmë fuqizimin e Turqisë, veç me pas qartë. Unë mendoj që fuqizimi nuk e sjell një kryetar, e sjell populli, i cili është punëtor, si me thonë, ekonomia turke është e fuqishme, nuk është vetëm një person. Politika e udhëheq orientimin, edhe hapat e mdhej, zhvillimi ekonomik. Hapat e mdhej janë bëhe dhe para Erdoganit, edhe kur ka qenë ai vetëm kryetari i qytetit, Stambollit. Po, unë mendoj se shikoj, e kam përmendur me një rast, duket, kam lexuar ndoshta për mi 20 e kusur vjet ka Remembrance of Churchill me një rast ku thotë there is no brotherhood between states. Nuk mund me marr ato të mirëqenshme gjithherë që ka ndodhë në perëndim, kjo është demokratike, që ka ndodhë në vendet e treta nuk është demokratike. Me njëherë fillojna me dyshime, duhet me marrë se shtetet ka interesa shtetërore. Momente që Turqia fuqizohet e merr një rol shumë aktiv në politikën ndërkombëtare, ajo Turqia fuqishëm do të kërkoj që të jetë pjesë antare e Këshillit të Sigurimit. Nëse ajo është lufta, mos harrojmë, sot Gjermania është fuqi botërore, për shembull Gjermania është fuqi e shumë e madhe, por nuk është antare e Këshillit të Sigurimit. Kjo është një proces tjetër që kërkon reformim të nuk ka bombë bërthamore. Mos harro, janë disa shtete të cilat e kanë bombën bërthamore sot dhe ato i bëjnë rregullat që shtetet e tjera mos me pas bombë bërthamore. Domthonë interesat të shteteve dhe këtu s'ka lidhje me demokraci ose mos demokraci. Unë mendoj që fuqizimi i Turqisë e bën akter shumë të rëndësishëm në botë, e cila mundet mos më u pëlqy disa shteteve dhe për këtë arsye mundet me ndodhë çfarë ka ndodhur në Turqi. Kjo që ka ndodhur, gjithsesi normalisht, por unë mendoj që kjo është një vazhdim.
se është bisedë interesante dhe vynë edhe më shumë kohë dhe me mujtë me se cilimi shprej Po le ta hapim debatin, nuk është një pikë për ushtrinë, se është interesante me përmenë. Se rrethanat e para, reformimi i OKB-s është proces më i madh. Turqia është lojtar i vogël, reformimi i OKB-s është shumë më i madh. Do të thonë nuk se Erdogani vazhdimisht përdor, si më thon, si argument për çështjet brendshme pozitën ndërkombëtare të Turqisë. Kjo nuk është, po është tregim tjetër. Kështu, ushtria në Turqi ka funksionuar prej kur është kriju Turqia moderne, ndërrënoja te perandorisë osmane si garantuesi i shtetit laik. Apo jo? Kjo është pika e vetme politike e ushtrisë, është siguru, ishte përfundaj, është siguru për me mujtë me funksionu një shtet i cili dikur ka funksionu si kalifat, ka qenë shtet islamik, ka qenë shtet islamik, është marë, si me thonë, një vizion i një elite caktume shoqënore për mu kriju një shtet laik, për me pas interes dhe vetëm regullimin e brendshëm të Turqi, sepse edhe Ataturk është lut prej shteteve për rreth me funksionu si udhëheqje si me thonë, i një koalicioni islamik për me kontrolluat pjesë të botës, a çdoherë ka refuzu, tash rrethanat janë tjera. Do me thonë, ushtria edhe këtë herë është përdor, apo qashtu duket s'paku, në tentimin me ushtruat funksionet ty në bazë me rujt shtetin laik, sepse ka lëvizje të kove të fundit, gjatë qeverisjes së Erdoganit, që shteti gradualisht është të lëviz drejt rikrijimit të idesë në shteti islamik. Dhe me thënë, është leju bartja e uniforma fetare në ushtri, në shkolla, në universitet. Ajo leju të dhe në Bruxelles. Rethanat janë tjera. Pse s'du të mu leju ka. Rethanat janë tjera. Unë e thashtë, dhe me thënë, prej një perandorie osmane, pishtë përfundaj. Nuk krasojnë gjdoherë Franca me Turqi. Turqia është Turqi, po, dhe me thonë, pse ushtrisë ju ka jep ai funksion, edhe e ka ushtruat funksion, shpeshere ka keq përdor, dhe me thonë, në mënyrë jo demokratike, dhe me thonë. Rrethanat kanë qenë të tilla, dhe me thonë, demokracia si model, vështirë mundet me zbatu në secilën rrethan, ju e vrejnë dështimet. Mu zbatu vetëm në disa vende, ndërsa në vendet e treta zbën, ato du të me gjithë të nështrume gjithëherë. Një ish delegatit kuvendit pja spjegoj kështu, ligjet e Francës nuk mujnë veç me u përkthy për Kosovë. A keni kuptu, se zakonisht kuvendi Kosovës veç që ka përkthy dhe nuk funksionon. Unë këtë sem po përvoj me thonë, për me kuptu që ka përdu me thonë. Do me thonë, ushtria ka pasat funksion, me rujt shtetin laik, apo jo. Tash ka, unë s'kam nevoj me argumentu. Jashtë kornizave demokratike të botës përëndimore. Edhe Evropa nuk e ka pengu asnjëherë këtë element jo demokratik. Jo, asnjëherë. Tash unë nuk di që anë 60-at, po është cinik kjo, si me thonë, asvetimi Erdogan që përbën për rënën ushtrinë, si një farë forcët madhe. Jo, nuk për rënën ushtrinë, asë një mënyrë. Ushtria mbetet në kazerma, Albert. Po, di që mbetet në kazerma, po feja po e në shtetë, që kjo problemi kryesor. Ushtria po me në kazerma, së të s'ka kush me nalë fenë me hi në shtetë. Jo, në asë një mënyrë. Feja lejohet edhe në për vendet evropiane. As ma tepër, as ma Turqia, Gjermani. Turqia, nëse... Nuk është asë Gjermania, Turqi, kemi një, demokracia duhet të jetë në të gjitha vendet njësoj, të jemi racional kur të spjegojmë për demokracinë. Sepse demokracia është një elementi kryesor, zoti Heta. Erdogan nuk është pinjolli demokracisë, mastari. Nuk është njëri superdemokratik. Modeli demokracisë në Turqi nuk është Erdogani. Jo, në asë një nuk pajtona me juve. Ndëgjo, demokracia, zhvillimi një shtetit demokratik nuk është vetëm përkthimi bukfalisana populli udhëheq me një votë. Por janë disa rregulla se ne kemi për shembull një shtet, për shembull evropian, që i cili ka një rregull tjetër nga shteti tjetër, dhe kjo është shumë e natyrshme. Por në përgjithësi, mbas të rregullave të demokracisë, që po funksionon vende evropiane, po funksionon edhe Turqia, me parlament të zgjedhur, pa kontestuar të zgjedhjeve. Por vetëm fuqizimi, mos kote kemi çka bisedojmë. Fuqizimi i Turqisë po i pengon disa shtete, për këtë po Zorin si përfaqës zoti Heta një element shumë të rëndësishëm që dua ta diskutojmë, ta hapim pak më shumë. A është Erdogan elementi që po tenton ta rikthej ose ta islamizoj Turqinë? Jo, po i kthen të drejtat e muslimanëve të mohuara për 85-90 vite. Do të thonë,
prej një shteti... Turqi ka patur të mohuara drejta muslimantë? Po, dhe më thëmë, femrat s'janë lejuar në universitete që të shkollohen me shami. Për shembull, se janë përcaktuar për një sistem laik. Po ta sot janë përcaktuar për ndryshe, atëherë pse ka kjo sot problematike që ka. Domethënë ajo e ka lumja. Dëgjoj, përderisa femrat turke kanë shkuar, familjet e pasuna turke, të cilat kanë pas një familje kanë qenë fetare, edhe familjet e tyre, fëmijët e tyre, djemtë e vajzat, i kanë dërgu në shtetet evropiane, po flasë për vitet e 70-80, edhe janë shkollu me shamia në për Evropë, të njëjtat nuk janë leju në kur Evropa se o ka tërheq vërejtën Turkisë, se s'pu shkolloni këtu vajzat me shamia, do më thonë si ka pengu, dërsa sot se Turkia po lejon vajzat, për shembull, se kjo është shumë elementi i vogël më përmen puna e shamis, ka elemente të tjera të mëdha, nuk ka rëndësi kjo, do më thonë shumë e vogël, por të paktën këto të drejta po ju kthehen popullit tash për hir të parë, në zgjedhjet e fundit është lejuar që femrat me shamia mund të jenë në parlamentin e Turqisë dhe për hir të parë kemi femra me shami në parlament. Domethënë, këtu të drejta janë mohu plot 90 vite kushtrim. Dhe ti e quhen sistemin e kaluar demokratik dhe këtë sistemin që po instalon tash ak partia e cila po fiton që 4 parë zgjedhje rresht, po quhen jo demokratike, u mendoj se është shumë nuk besoj që dikush politikisht i pjekun kish mos me qujt, si me thonë, Turqinë moderne, të instalu me masranjës, si me thonë, perandërisë Osmane, si jo demokratike. Do me thonë, ajo ka qenë një hapi madhë për me, si me thonë, rënojat një perandërie, me maru një shtetë të fuqishëm, do me thonë, unë nuk besoj që e Balkanit... Kjo Turqia sot në është një super fuqi, zotë Heta. Nuk është super fuqi, rajonale, është absolutisht edhe... Turqia sot, prej Albert përmendë punë veç për një motor, se vetë mos harro se Turqia sot pe gjilpanët deri te aeroplanat, madje edhe anije po prodhon, por nuk ka prodhu dje. Përderisa sot prodhon një referendum që është duhet. Turqia sot është Turqia vetëm Turqia sot është vendi i 5 më i madh i tregtisë që bën me Bashkimin Evropian. Vendi i 5 më i madh që bën tregti me Bashkimin Evropian. Domethënë është një fuqi shumë e madhe, pa asnjë borxh në bankën botërore, pa asnjë borxh në Fondin Monetar Ndërkombëtar. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Po shoh se një numër i madh i qytetarëve që po na ndjekin drejt për drejt në Facebook dhe në KlanKosova, natyrisht në gjitha rrjetet kablore tjera dhe satelitore po interesohen se çfarë impakti do ketë me Kosovën. Edhe për arsye se zoti Heta zgjedhjet. Referendumi në Turqi nuk është që ka mbetur pa u komentuar. Që kjo është problemi, se krejt njerës të kanë menu që zgjedhje ka. Unë bëra lapsus lingua, kështu për pak, po këtu nuk ka mbetur pa u komentuar, edhe ka patur shumë faza. Sipas Haberler, kjo i bie që turqit e Kosovës kanë votuar për Erdoganin, turqit e Shqipërisë kanë votuar kundër tij. Nëse e lexon Noel Malcolmin, Short Story of Kosovo, edhe fol edhe për, si më thonë, edhe rajnë e perandorisë edhe zhvillimet, thotë Kosova në përgjithësi, jo veç turqit e Kosovës, apo banorët e Kosovës, gjitha reformat progresive... Për arsye se ambasada ndjek çfarë flet, natyrisht pastaj mund dënesh të lashim. Dëgjën, ambasadat e kanë shpinë e vetë aty mrena, më kupton. Banorët e Kosovës çdo herë kanë qenë kundër reformave progresive në perandorinë osmane. E thot ai, thot banorët e pjesës që kam jetë në Shqipëni, mas 12, çdo herë i kanë përkra reformat progresive brenda perandorisë osmane. E kjo me njerë më ranë men kër e pash këtë farë. Edhe kjo e tregon, njëjtë edhe shtrirja e votës po edhe jo, në Turqi, pjesë ma pashvillume që i mashtron let. A e kuptoni edhe këta lider tonë këtu, shkojnë me folë me ato pjesë të pashvillume, thojnë të pa punët, të pa si, folë me intelektualit, folë me ata që e kryojnë vizionin e shtetit, folë me ata që po thunë ju studiojnë atje, këthejnë këtu. Dhe me thonë, pjesa kryesore e shtetit. Presidentin e Kosovës, i cilin Prishtinë, po dhe kur s'ka marrë ma shumë se 20% votave, presidenti i Kosovës? Presidenti në Kosovë nuk votohet për president në zgjedhje. Kuptani? Partia ti unë thash, sa ishte Domas ka fitu kur ma shumë se 20% votave në Prishtinë, dërson Drenic ka fitu 80%, po do më thonë se ata në Drenic nuk janë intelektual. Kjo është arsyeja pse është koalicion me Isa Mustafën. Mos ta kthejmë në aspektin lokal, po si shpjegohet si kjo kështu përkraje Erdoganit në Kosovë?
Mund ta tregova, dhe me thonë, pjesë më të pazhvillume të perandorisë e përkrajnë në këtë moment këtë kryetar. Dhe me thonë, pjesë më të se tash në një farë forme në ala, në disa suaza funksionojmë si një farë perandorie. Dhe me thonë, Turqia ka një farë ndikimi. Me regula, me ligje, me kushtetutje, me të folë me bazë të demokracisë. Po folë një farë, pastaj mos të harro. Në një farë nivelli simbolik, 500 vjetë pushtet, dhe me thonë nuk është... 51 me 49, po ashtu edhe Ankara, 51 me 49, dalimi s'kome. Na fillim e kontestoj shumë, tash kushtrimi e kontestoj ke shumë e ngush 51.4 ka fitue referendum në nivel të vendit, dërso tash pe bën shumë të madhe, bile kur e filloi emisioni tha mënyrë dërmuese kanë votu Ankaraja edhe Stambolli, në realitet nuk është ashtu. 51% jo veç mos e harrën. Zoti Ahmeti, po prita, duhet ta kontestojmë tash reagimin e Turqisë, të lartë, ka kry, ka përfundoi referendumi edhe u kry punë. Shifrat janë ato. Ato janë shifrat, e patër edhe për nivelin qendror ka përfunduar. Dhe më thonë, po mund të marrit këtë 51%. Një gjë që është që nuk mund të interpretohet ndryshe. Jo, që rrethanat janë. Departamenti amerikanist nuk ka reaguar. Jo, sot për shembull, para se martu Merkeli ja uroi, se ta shpibjen që Gjermania pedoj ka si shpjegohet si shpjegohet zoti Amir rrethanat dhe ky 51-44 sikur populli turk të kishin krejtësisht i lirë. Zoti Heta, vetëm pak. Le ta hapim pak debatin këtu. Zoti Heta dha shpjegimin e tij, si e shpjegon ju? Am lejon vetëm shumë interesant. Na po flasim krejtësisht për sistemin se po bëhet Erdogani shumë 4 minuta e kemi. Pyetjet lutem, ndërsa shumë e rëndësishme me ditë se presidenti nuk do të ketë kurfar të drejtë me nxjerr vendime ekzekutive që preken të drejtat dhe liritë e njeriut e para, e dyta nuk ka të drejtë të nxjerr asnjë vendim për çështje qartësisht të rregulluara me ligj, në rast të kontraditës mes vendimit ekzekutiv të presidentit dhe ligjeve aplikohen ligjet e jo vendimi i presidentit. Në rast se parlamenti vendos për një çështje të njëjtë vendimi ekzekutiv i presidentit anulohet dhe mbetet ai i parlamentit. Çdo vendim i presidentit është subjekt i rishikimit nga parlamenti dhe gjykata kushtetuese dhe e fundit, leo shumë është rëndësishme, si mbas sistemi që ishte deri dje, edhe mos harrojmë se ky sistem hyn në funksion 2019 e jo sot, se dihet kush do të jemi zgjuar deri atje. E fundit. Ne i shpalosim kronik si mbas sistemi presidencial që ishte deri tani me 3/4 të deputetëve të parlamentit, është dashur mbledh 3/4 të deputetëve të parlamentit për me akuzue presidentin, një lloj impeachmenti, kështu sikur në Shqipëri për shembull, ndërsa tash me thjesht me një pretendim për kryerje të çfarë do krimi presidenti mund të ndiqet penalisht. Kjo janë përkthime të reformave kushtetuese që janë bërë. Atë çu mund ta quajmë si autoritar, diktator, autokrat. 4 minuta folëm për këtë çështje. Si shpjegohet përkraja e Erdoganit në Kosovë? Mendoj që është shumë interesant jo për Erdoganin, por përgjithësi raportet me Kosovën edhe me Turqinë nuk kanë përfunduar prej në vitin 1912. Domethënë vazhdimsi kena pasën kontakte lidhje me Turqinë. Në vitin 2000 ose vitin 1999 nuk ishte AK-partia ose Erdogani në pushtet kur Turqia si anëtare e NATO-s bombarduan Miloševićin për të shpëtuar Kosovën. Edhe ishte, domethënë, nuk është problemi i Erdoganit ose i Ecevit ose i CHP-s ose MHP-s ose AK-partisë. Rëndësia është që a është me interes për Kosovën që të kemi një Turqi të fuqishme. A është në interes Kosovës? Po jap një shembull. A është në interes Erdoganin në Kosovës? Po shumë në interes, sepse është një president i cili i ka sjellën aq njohje, për shembull Kosovës, sa është e pamundshme të llogaritet një kontribut aq i madh i një shteti direkt, në këtë rast edhe përkraja e Shtetit Bashkuar të Amerikës me llogarit me shtetet individuale. Personalisht ndikimi i tij. Mos harrojmë që fuqia e shteteve është më e rëndësishme se gjithçka tjetër. Të gjitha shtetet në botë luftojnë të gjitha flasin për paqen, në realitet të gjitha prodhojnë armë dhe blejnë armë për të fuqizuar. E kemi çdo herë, mbajmë mend këtë, çdo herë
që Turqia vlerëson se Greqia nuk po i kontrollon kufinin detar mes Turqisë dhe Greqisë, Turqia me avionat e vet hyn në zonën edhe greke për të i monitoruar kufejt, derisa Greqia nuk guzon me bazë një zë. E njëjta Greqi, kur të tekët hynë në Shqipëri dhe Shqipëria nuk mundet me bo asë pikërisht, po kemi rastet e fundit. Ma dje edhe në kohën e Enver Hoxhës, grekët kanë hyrë dhe kanë vrarë ushtarë të ushtrisë shqiptare. Edhe sot ndodhë njëjta nëse je shteti fuqishëm, kime marë respektin. Nëse nuk je shteti fuqishëm, s'kime marë kurfar respekti. Duke ju respektuar maksimum. Edhe në juve, gjithësëve s'desha me përfundue. Faleminderit. Për arsye se do mund të zgjatemi dhe pastaj nuk do mund të sqarojmë. A është interes të Kosovës, një Turqie e fortë me Erdoğanin në krye? Mendoj që një interes të Kosovës është një aleat që funksionon si shtet demokratik, me paqen mes qytetarëve të vetë, që i respekton të drejtat e qytetarëve të vetë, dhe me thonë që jeton harmoni me, si me thonë, me Ndërhyrje, zoti Heta. A është në interes një shtet që ka pushteti fuqishëm agresiv, dhe me thonë. Që e dominon një ekonomi, investimet të huaja që vjen edhe bën kërkesa politike, ndrysho tekste historisë, ndrysho kështu, bëj kështu, a është interes kjo? Kjo është vendim të Brukselit. Po, zoti Heta. Dëgjani, tash, unë e thash këtë punë, dhe me thonë, neve na vynë si shtet, miq që respektojnë parimet të caktume, miq cilët, si me thonë, ju e vrejtet për shembull, hajtë që po folim për këtë pjesën teknike, dhe me thonë, KQZ-ja Turqisë ka thonë fillimisht, flet votimet e pavullosura nuk numërohen. Në moment të fundit është ndru vendimi, janë leju të numërohen flet votimet pa vull. Dhe me thonë, veç një pjesë teknike. Neve nuk na duhen miq që për qëllime të caktume shkelin gjithë shka për para. Kuptojnë, dhe me thonë, ju e thatë për shembull, Turqia nesër po mu i ka me i në Shqipni. Turqia po mu i ka nesër me hi. Me dash po mu i ka me i. Më falë, ky person për atë arsye është i rrezikshëm, se me të vërtet ky menon kështu. Gjajshëm, ky menon që nesër me dash hynë unë do mendoj se duhet të kemi një Turqi stabile, demokratike, edhe për neve. Këto është gongu i infomagazinës sotme. Isha bashkë me zotin Heta, zotin Ahmeti, cilët i falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Faleminderit ju miq që ndruat me neve deri në këtë moment, vazhdoni të jeni dhe më tutje me programin e Klan Kosovës. Mirëmbëngjes.